Shqipëria feston 111 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, Edi Rama dhe Albin Kurti bëhen bashkë në Vlorë në ceremoninë e ngritjes së flamurit. Për herë të parë Tirana pret paradën e shqiptarëve, marshimi kuqezi në bulevardin Dëshmorët e Kombit zhvillohen në moton Jemi një. Kosova nderon ditën e flamurit, feston ditëlindjen e Adem Jasharit dhe daljen e parë publike të UÇK-s, presidenti Osmani bën homazhe në Prekaz. Sekretari përgjithshëm i NATO Stoltenberg shpreh shqetësimin e aleancës për tensionet në Ballkanin Perëndimor, tensionet janë në rritje. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Vlora është ndruar në këtë 28 nëntor në kryeqendron e festimeve, krerët e shtetit dhe të politikës kanë ngritur në mënyrë simbolike flamurin në nder të 111 vjetorit të shpalljes së pavarësisë nga Ismail Qemali. Ceremonisi është bashkuar dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka shtrënguar duart me Edi Ramën. Si tradita e kërkon kremtimi 111 vjetorit të pavarësisë, nisi me ngritjen e flamurit në Vlorë. Në ceremoni ishin presidenti Bajram Begaj, kryeparlamentare Elindita Nikolla dhe kryeministrat e Shqipërisë dhe Kosovës, Edi Rama dhe Albin Kurti. Pas ngritjes së flamurit, krerët e lartë të dy shteteve shqiptare vendosën kurora me lule në monumentin e pavarësisë. Dita e flamurit bashkoi në qytetin e pavarësisë edhe dy krerët e qeverive. Si para dhe pas ceremonisë, Edi Rama dhe Albin Kurti ishin bashkë për të përshëndetur me qytetarët. 111 vite më parë, Shqipëria u shpall shteti pavarur dhe sovran. Me 28 nëntor 1912, Ismail Qemali njoftoi 6 fuqi të mëdha të kohës për vullnetin e popullit shqiptar për të qenë të pavarur. Ai u shpall për të gjitha trojet shqiptare dhe u përfaqësua në qeverinë e parë me kryetar Ismail Qemali. Qytetarë të shumtë janë mbledhur në Vlorë në ditën më të rëndësishme të historisë së Shqipërisë, jo vetëm në zonën ku ndodhet monumenti i pavarësisë, por në të gjitha sheshet dhe rrugët është ndjerë atmosfera festive. Njësoj si 111 vite më parë, sheshi i flamurit në Vlorë simbolikisht mblodhi jo vetëm krerët më të lartë të shtetit, por edhe qytetarë nga e gjithë Shqiptaria. Mesazhet në këtë ditë feste ishin të shumta nga qytetarët, të cilët e kanë kthyer në traditë ardhjen në Vlorë për këtë datë të rëndësishme. Uroj gjithë shqiptarët gëzuar e ta festojmë së bashku. Uroj që shqiptarët brezat e ardhshëm të dinë këto sakrifica, mos ta lënë atë veun dhe mos të ngelen indiferent ka shi problemeve të tij, sepse siç po shikojmë dhe pas 111 vjetësh kemi shumë probleme me anën kombëtare, me anën ekonomike dhe me shumë gjëra të tjera. Të shumtë ishin edhe qytetarët që kishin ardhur enkas nga Kosova për ditën e pavarësisë. Kena gjetë për ta festuar së bashku, më me ta festojmë një ditë shumë të rëndësishme historike. Siç është 28 nëntor, ngritja e flamurit, shpallja e pavarësisë, ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari, edhe kështu që vim çdo herë të ta festojmë së bashku. Uroj që të punoj me fuqishëm, të jemi me të bashkuar në interesin nacional, në interesin e përgjeshën kombëtar. Jena orë për festën më të madhe që ekziston në popullin shqiptar, dhe mund festa më me vlerë është 28 nëntor, dita e pavarësisë Shqipërisë. Aktivitetet në kuadër të ditës së pavarësisë kulmojnë në mbrëmje me një koncert në qendër të qytetit të Vlorës. Festime për ditën e flamurit ka patur edhe në qytete të tjera që nga Shkodra, Korça, Fieri, Elbasani dhe qytete të tjera. Tirana mblodhi sot mijëra shqiptarë nga shumë vende të botës, të cilët marshuan në bulevard me moton Jemi një. Gjatë paradës u prezantuan edhe figurat simbol të kombit, si heroi kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, si dhe firmëtarët e pavarësisë. Parada e shqiptarëve mblodhi në Tiranë mijëra qytetarë nga të gjitha trojet shqiptarëse, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për herë të parë, ata janë bërë bashkë në kryeqytet në 111 vjetorin e shpalljes së pavarësisë.
Pavarësisht rreshjeve të shiut, patriotët shqiptar të veshur me ngjyrat kombëtare të flamurit kuq e zi, kanë mbushur rrugët e kryeqytetit nga bulevardi Dëshmorët e Kombit drejt sheshit Skënderbej. Parada u udhëhoq nga figura e heroit kombëtar, Gjergj Kastriot Skënderbeu. Nga New Yorku, Tuzi, Gosivari, Plava e Gucia, Preșeva, Ulqini, Mitrovica e Jugut, por edhe nga shtetet të ndryshme të Europës e sigurisht nga çdo cepi Shqipëris, të gjithë marshuesit mbanin në duar banderola me thirrje kombëtare, ku me sture spikaste ajo me mbishkrimin "Jemi një". Rreth 150 delegacione nga të gjithë bashkitë e trevave shqiptare, prej tyre 45 arbëreshe, parakaluan me kostume popullore tradicionale, këngë valle dhe flamurin shqiptar në duar. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, teksa përcolli urimin për shpalljen e pavarësisë, i ftoi të gjithë homologët e tij pjesëmarrës që të bëhen bashkë për të ndihmuar bashkitë shqiptare që kanë më shumë nevojë. Sot jemi mbledhur të gjitha degët asaj pemës të para shumë viteve, në një trung të vetëm në Shqipëri, dhe ndaj ju uroj të gjithve që kjo pemë të lulëzoj, ta plerojmë, ta ushqejmë, të kujdesemi, sot po ujitet nga ky shi, po nesër do duhet këtë kujdesin e secilit prej nesh. Do doja shumë që këto bashkëpunime ti diskutojmë gjatë ditës sot, edhe të kemi mundësi që pastaj të kalojmë në binjakzime, e të kalojmë në projekte të përbashkëta. Sot do ndrajonë që takohemi gjithë në Bashkimin Evropian. Nën tingujt e himnit kombëtar, kur të gjitha grupet e ardhura ishin mbledhur në sheshin Skënderbej, parada përfundoi me ngritjen simbolike të flamurit shqiptar. Pjesë e festimeve është edhe një koncert me trupën artistike pjesëmarrëse të Festivalit Folklorik të Gjirokastrës me këngë, valle dhe veshje popullore nga e gjithë Shqiptaria. Kosova ka ndërruar sot ditën e flamurit që përkon me ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jasharit dhe daljen e parë publike të UÇK-s. Presidentja Vjosa Osmani ka bërë urimin e rastit për të gjithë shqiptarët nga kompleksi memoriali Prekazit, ku ka bërë homazhe për të rënët e familjes Jashari. Atmosfera festive e 28 nëntorit, ditës së flamurit, ndihet edhe në Kosovë. Gjatë homazheve në Prekaz, Presidenti Vjosa Osmani uroi të gjithë shqiptarët për pavarësinë, ndërsa theksoi se kjo datë lidhet edhe me ngjarje të tjera të rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Sot e fillojmë këtë ditë historike duke nderuar një figurë dhe një familje po aq historike sa edhe vet flamuri kuqezi, familjen Jashari, njëkohësisht duke shënuar ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari dhe daljen e parë publike të ushtrisë sonë çlirimtare me 28 nëntor 97. Është pikrisht flamuri kuqezi dhe data 28 nëntor, që është ditë që na kujton secilit prej nesh çmimin e lirisë, çmimin e lartë të lirisë, por njëkohësisht edhe sakrificat që janë bërë për shekuj në mënyrë që të gjithë të jetojmë të lirë. Në homazhe në kompleksin memorial në Prekaz, së bashku me Osmanin, ishte edhe kryetari i kuvendit Glauk Konjufca. 28 nëntori në Kosovë gjithmonë fillon në Prekaz, këtu ku ka ndodhur sakrifica më e lartë e popullit Kosovës për liri, dhe këtu ku është ngjizur lufta e lavdishme e UÇK-s. Po ashtu kjo datë është edhe dalja publike e ushtrisë sonë çlirimtare, e po ashtu në të njëjtën kohë edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jasharit. Nëntorët do të festohen gjithmonë, uroj që ne vetë na gjenë gjithnjë më të bashkuar e gjithnjë më të fortë. Qytetet në mbar Kosovën janë zbukuruar me flamurit kombëtar me rastin e 28 nëntorit, shpalljes së pavarësisë. Ndërkohë, institucionet në Prishtinë kanë organizuar aktivitete të ndryshme për këtë datë të shënuar. Edhe Sali Berisha zgjodhi Vlorën për të ruar pavarësinë e Shqipërisë nga sheshi i flamurit pas përfundimit ceremonisë tetrore. Ai akuzoi Edi Ramës se tradhtarin e kombit shqiptar. Madje lideri i opozitës u zotua se ky 28 nëntor do të jetë i fundit që Rama shkon në Vlorë si kryeministër. Lideri i opozitës Sali Berisha uroi nga Vlora 111 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Berisha nderoi Ismail Qemalin, kryeministrin e parë të Shqipërisë pavarur, e rolin e tij në të gjitha ngjarjet që kulmuan me ngritjen e flamurit në 28 nëntorin e vitit 1912. Ismail Bevlora,
bëri të mundur ekzistencën e Shqipërisë dhe kombit shqiptar. Pak të akt, Shqiprin dhe shqiptart i pristin greminat honet e historisë. Por edhe në këtë ditë feste për kombin shqiptar, lideri i opozitës Berisha sulmoi ashpër kryeministrin Edi Rama. Ky është një zotim solem para babait të pavarësisë se edhe një herë pashiqi nuk do ketë vend në Tiranë, po të shkojnë Beograd tek padroni ti Vučić. Kjo është era e parë që Berisha feston në Vlorë ditën e pavarësisë, prej kohës kur ai ishte kryeministri i vendit. Gjatë dekadës fundi, demokratët e kanë nderuar ditën e flamurit me omazhin varësit e dëshmorëve, pasi për ta data 28 nëntor shënon edhe mbarimin e luftës dytë botërore. Ndërkohë që Lulzim Basha ka zgjedhur të festojë 111 vjetorin e pavarësisë në kullën e Isa Buletinit. Dua t'i uroj të gjithë shqiptarëve anë mban, gëzuar festën e flamurit kombëtar. Edhe ambasada amerikane në Tiranë ka uruar festën e pavarësisë, ngarkuari me punë David Wisner dhe gjithë stafi kanë zgjedhur që të udhëtojnë disa për të përcjellë mesazhin, por edhe për të përjetuar kulturën dhe historinë për të cilën kanë luftuar shqiptarët. Ndërkohë një urim ka ardhur edhe nga kryetari i Bashkisë së New Yorkut Eric Adams, i cili ka shpërndar po ashtu një video në rrjetet sociale ku shqiptarët të cilët jetojnë atje shfaqen duke festuar të shoqëruar nga muzika tradicionale. Edhe motori i kërkimit të Google ka uruar shqiptarët për 111 vjetorin e pavarësisë, siç shihet edhe nga foto. Sot Google është veshur kuqezi. Nëse klikoni imazh mund të shohim edhe shpjegimin poshtë. Dita e pavarësisë së Shqipërisë shkruan gjigant i kërkimit, shoqëruar edhe nga një shpjegim të shkurtër. 28 nëntor, flamurit është dita më e rëndësishme për shqiptarët. Ndryshim temën e informacioneve tona, një shpërtim tritoli ndodhi në Tiranë mëngjesin e kësaj të martes. Sipas policisë, një sasi tritoli ishte vendosur në ambientet e jashtme të një lokale në rrugën Salibutka në kryeqytet. Shpërtimi i fortë u dëgjua rreth orës 5 të mëngjesit dhe fatmirësisht nuk pati lënduar, por vetëm dëme materiale, për pasojë u dëmtuan edhe fasadat e disa bizneseve pranë. Lokali rezulton të jetë marrë me qira nga Armand Xhaferaj. Sipas dyshimeve të policisë, pjesë kryesore është konflikti për një pronë afërsisht lokalit, për të cilën Xhafera i kishte konflikt me personat të tjerë. Ndërkohë u sekuestruan kamerat e sigurisë pranë vendit të ngjarjes. Një 30 vjeçar është marrë penga tre persona në Durrës për shkak të një borxhi që lidhej me trafikun e drogës. Sipas policisë, Blerim Hanku është futur me forcë në një furistrat nga Ilias Kotoria, Gericani dhe Jurgen Delia. Policia ka ndaluar mjetin afërsi të Shkozetit dhe ka arritur që të liroj pengun. Ta persona sipas policisë kishin kërcënuar të riun dhe më pas sa kishin marrë pengë, për shkak se ai nuk ishte shlyer një borxh prej 6000 pound, por gjerdhur nga trafiku i drogës në Angli. Të arrestuarit akuzohen për heqjet palishme të lirisë dhe kanosje për dhënje të pasurisë. Reshjet e sotme rikthyen problemet në rrugën e Arbrit, në disa segmente të saj pati rënje gurësh dhe grumbullim të ujit, duke vështirësuar qarkullimin. Sërish probleme në rrugën e Arbrit. Për shkak të reshjeve të shiut që nisën mëngjesin e kësaj të marte, në bajpasin e Morizit, në Xhibër dhe në afërsi të tuneleve të fshatit Shkall, pati rënje të vazhdueshme gurësh si edhe pranitë të ujit. Për këtë arsye, drejtuesit e mjeteve që përdorin këtë aks rrugor, këshillojnë të tregohen shumë të kujdesshëm. Veç problemeve me qarkullimin, përkeqësimi i motit ka shkaktuar edhe shkëputje të energjisë elektrike në Dibër dhe Bulqiz, ku aktualisht janë në errësirë 8 fshatra të njësisë administrative Kalaj Dotës dhe 9 fshatra të bashkisë Bulqiz. Probleme me furnizimin ka gjithashtu edhe në fshatrat e bashkisë Klos. Rrugët nacionale janë të gjitha të kalueshme, ndërsa vështirësi ka vetëm në segmentet në zonat e thella malore.
Zeri i përfshiu një ndërtesë dukaçër në Vlorë duke shkatuar dëme materiale, banorët u larguan në panik pasi flakët rrezikuan të përhapeshin dhe në objekte të tjera. Një banesë dukaçe në Vlorë u përfshi nga flakët mes ditën e kësaj të martë. Ndërtesa e cila gjendej në afërsi të sheshit të flamurit, në katin e partë të saj shfrytëzohej si servis automjetesh. Ndërhyrja e forcave zjarfikse nuk e parandaloi shkrumbimin e plot të saj, por fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Afërsia me disa shtëpi private dhe ndërtesat e tjera shumëkatëshe ka shkaktuar panik tek banorët. Sipas autoriteteve, shkak mund të jetë bërë një shkëndije elektrike, por ndërkohë vijojnë hetimet për zbardhjen e plot të rrethanave të ngjarjes. Sekretari përgjithshëm i NATO-s shprehu edhe një herë shqetësimin e aleancës për tensionet në Ballkanin Perëndimor. Stoltenberg foli për dhunën në veriun e Kosovës dhe destabilitetin politik në Bosnjë që po rrezikon paqen. Nga Brukseli, ku po merr pjesë në samitin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s, sekretari përgjithshëm i aleancës euroatlantike Stoltenberg shprehu shqetësimin për rritjen e tensioneve në Ballkanin Perëndimor. We see intense fighting along the front line. Ajo që shohim atje është se tensionet po rriten. Po shoh rritje të tensioneve dhe retorik nxitëse në Bosnjë-Hercegovinë. Kemi parë incidente të rënda, dhunë në Kosovë duke përfshirë sulmin ndaj paqëruesve të NATO-s. Janë lënduar 93 ushtarë të NATO-s, nga të cilët disa shumë rëndë. Gjithashtu kishim sulmin në Banjsk. Stoltenberg theksoi se aleanca do të bëjë gjithçka që të ruhet stabiliteti në rajon. NATO do të bëjë ato që është e nevojshme për të mbajtur ose për të siguruar stabilitetin në rajon, sepse kjo është e rëndësishme jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por për të gjithë Evropën. Krerët e diplomacive të 31 shteteve antare të NATO-s po shqyrtojnë mënyrën se si do të zgjidhin krizën në veri të Kosovës, si dhe t'i hapet rruga normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Po ashtu, po diskutohet edhe agresioni rus ndaj Ukrainës, si dhe lufta në Gaza. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.